Altin Basha ka ardhur në studio, ai duhet të thënë disa gjëra të rëndësishme që në Shqipëri regjisorët janë çuditërisht relativisht pak, si më thënë ka shumë aktor, ka njerëz të televizionit, të cilët kanë një lloj energjie kur vjen puna për ata që e drejtojnë. Keti këtë ndjesi apo kjo është një trajtim i një grupi për një grup tjetër që ka një lloj rivaliteti? Unë mendoj që regjisor ka, po natyra e profesionit është një natyrë që është e backstage-it, kështu që përgjithsisht regjisorët janë më të heshtur, më pak profil. Ndofta disa fitojnë një profil publik më të lartë dhe duket sikur janë pak, po ka regjisorë dhe regjisorë të mirë në Shqipëri. Po gjitha programet televizive, gjithë filmat që shohim, gjithë shfaqjet teatrore nga pas kanë një regjisor. Një regjisor i cili nuk shfaqet, nuk duket. Si e ke kontrolluar ti këtë sentimentin e brendshëm për të patur një figurë publike të ka kërcënuar Altin Basha i brendshëm në raport me regjisorin që është në backstage i tërhequr dhe i kujdesshëm? Mendoj që jo, unë kam pasur sigurisht faza kur momente kur kam qenë në televizion më shumë se sa normalisht duhet të jetë një regjisor, për shkak jo vetëm punës time, po kam marrë pjesë në spektakle televizive, talent show, një ora, të cilat padyshim më vunë për një kohë. Të shijoj ajo, ai lloj impakti tek publiku? Po patjetër, por kishte një presion tjetër nga ai që unë jam mësuar të përballoj. Presioni i të qenurit para kamerave nuk ishte se ishte gjëja ime e preferuar. Unë e bëra atë sepse mu duk interesant si një eksperiencë dhe ashtu i kam marrë gjithmonë daljet e mia televizive, pra si eksperienca, si prova. Por në fakt mbetem e këmë tokë si regjisor sepse atë kam destinin tim të jetës, kështu që... Gati-gati na i jepni në mënyrë garancie këtë, që shiko, se unë bëj, si me të në zhurmë dhe ngjarje në sferën e aparencës, por ama do të rriqem në sarajet e mia të regjisurës kujdesshme të mbrapa murit. Po, më jep një lloj mundësie ajo për të bërë gjërat më me kujdes, më të kontrolluar. Shiko, të kanë bërë kolegët o kritikët, nuk ka kritik sot, po do më thënë kolegët, le të themi, kanë bërë një përcaktim të tillë. Kanë thënë që Altini ka një prirje për të bërë shfaqje teatrale të mëdha, të karakterit kompleks, ku brenda ka dhe shumë show, o elemente të showet, për shembull Amadeus, ose për shembull trajtimi i karnevaleve të Korçës me trupën kosovare. Pra në një kuptim, nuk jemi këtu në trajtimin, si me thënë, gati-gati teutonik, pra të super të kolauduar për një trajtim si një sondë analitike, jemi dhe tek zona e zhurmës dhe e xixave dhe figurativisht e them këtë. Po, si më thënë, çfarë? Si më thënë, ky e ti është ide? Unë jam rritur në teatrin e viteve, fundet viteve 70-80. Por kam arritur të shof periudhën e artë të teatrit të madh të piromanit, me skena masive, me shumë aktor, me fuqi të madhe në skenë, me prezenca, me erupcione dramatike, edhe ndoshta ajo është një pjesë e ndikimit, pa me shumë figurant. Nuk është gjithmonë ajo formë, ka edhe shfaqje me dy aktorë që ti mund të bësh një impresion, mund ta shkundësh spektatorin, ti krijosh ndjenja të thellë, ti shkaktosh tërmete emocionale. Por mua më pëlqen ai teatri që ka dimension, që ka përmas, që ka thellësi, padyshim. Është edhe një ndikim, pa dyshim, ajo prirja ime ose afeksionim ndaj teatrit anglezi, cili nga teatrit Shakespeare, teatrit klasik, cili pa dyshim është i madhë. Më inteligent në një sens ai? I thret, jo vetëm emocionit, po dhe analizës? Pa tjetër. Unë momentalisht jam duke përjetuar një eksperiencë shakespeariane, do të quaj, po vënë skenë Coriolanum, në skenën e teatrit kombëtar dhe është një vepër e cila duhet të bëhet shkruar sot. Skenën e teatrit kombëtar. Teatri kombëtar nuk është më. Teatri kombëtar është, teatri kombëtar ka skenën e vet përkohshme, që është tek turbina. Është tek turbina. Kështu që kur ke pasur një vogël ti ke kaluar atje për shkuar tek liçeni, të mund të përshtypi që aty kishte që aty unë nuk jam në gjendje ta kuptoj dot që aty ka ndodhur një transformim aq blatant, do kisha quajtur, se mbaj mend ato shtretërit e lumejve për analizat që bën ndaj. Por ai prej viteve 90 mos ishte, s'kishte atë destinacion, më ishte një hapësirë. Po, është justifikim shumë i bukur. Kur i vjen ndesh. Nëse do ishte me pallate, do ishte edhe më keq, kështu që më mirë që s'është me pallate. Vetëm se ju jepni shfaqje atje dhe natyrisht kam përshtypjen që ti je drejtor i njërës pjesë të eksperimentalit. Shiko,
nuk e fsheh që un kam mendimin që ajo nuk është për teatr. Okej. Okay. Kjo është dhe un jam inxhinier, si më thën. Mund të luaj mendsh brenda arrogancës inxhinierike. Por nuk e kundërshtoj faktin që ju mund të jeni të kënaqur aty. Por ata thonë që njerëzit thonë, aktorët thonë që aty nuk ka akustik dhe aty ka një lloj një sens industrial të që teatri merr si tis dhe duket që është një martesë e zorshme me prirje për divorc. Nëse do më pyesni për akustikën, pa dyshim që do të mund të ishte një nga problemet i cili mund të adresohet. Por nëse më pyesni a ka martesë të lumtur mes artit vërtet që do duhet të ishte në një ndërtesë klasike dhe kësaj ndërtese që është, këtë nuk e shoh në një problem sepse praktikisht një nga teatrët më të famshëm në Gjermani, në Berlin, sot që drejtohet nga Thomas Ostermeier, është ndërtuar ose zhvillohet në një hangar avionash. Kështu që ka një tendencë të përdorimit të hapësirave të mëdha ose hapësirave industriale për të kthyer në qendra arti. Kështu që kjo është një gjë e shëndetshme mendoj unë. Edhe në rastin kur ajo ndërtesë, siç e thash para pak çastes, që më mirë që nuk është me pallate dhe është një ndërtesë që shfrytëzohet nga njerëz për artin dhe për kulturën. Kështu që ajo ndoshta një destinacion do ta ketë për artistët e rinj, do ishte mrekulli që aty të kishte koncerte, eksperimente teatrore, eksperimente artistike, ekspozita. Pra është një qendër ku ndodhin ngjarje dhe në këtë kuptim ka një lloj vlere. Shikoj, unë e di shumë mirë qendrimin që ti ke mbajtur, nuk dua ta trajtoj problemin e teatrit me një lloj obsesioni, ngase ngjarja është jo vetëm ka një kapitull të mbyllur, por është edhe e zhvillueshme, si më thënë aty do ndodhin gjëra dhe njerëzit do kenë mundësi që të flasin etj. Por kam një kurështje personale. Gjatë harkut të këtyre muajve, dhe që po bëhet, ndoshta ka kaluar viti, ka ndodhur një proces analitik ndryshe tek ty në raport me atë që ndodhi? Si më thënë, ka fituar ajo ngjarje në një element më shumë ose më pak në mënyrën se si ti e bluan? Një gjë është e sigurt që aty do të ndërtohet një teatr dhe kjo është një e mirë publike që do t'i japë. Të shqetëson fakti që do ndërtohet një teatr dhe ca kulla? Jo, unë mendoj që aty do ndërtohet vetëm një teatr, në atë hapësirë ku ka pasur. Nëse aty do ndërtohet një teatr dhe disa kulla, do kishte një lloj shqetësimi? Un nuk kam ndonjë shqetësim. Si njëri i kulturës. Si njëri i kulturës për mua është e rëndësishme që aty të ketë një teatr të ri kombëtar me të gjitha, po themi, parametrat që do duhet të ketë një teatr kombëtar. Më në fund shqiptarët pas qindë kusur vjetësh që bëjnë teatr, do të mund ta keni teatrin tyrën të destinuar vetëm për atë punë. Praktikisht, nëse kjo shfaqje që kam unë sot, në atë sallë ku ju te ka turbina, pra, do të bëhet tek teatri i ri kombëtar do të ishte minimalisht 2 ose 3 herë më e mirë se sa ajo që do të shihni këtë turbina. Kjo për mua është një arsye mjaftueshme si artist që të them se ai është i domosdoshëm për publikun edhe për Shqipërinë. Ne nuk jemi më Shqipëria e tranzicionit, Shqipëria po ndryshon, gjërat sigurisht do ecin përpara dhe ne kemi nevojë për disa shenja të cilat shtetin e formsojnë. Ne këtë shenjë që është teatri jon kombëtar nuk e kemi pasur. Më lejo të jap disa shenja. Pra mbas prishjet të stadiumit kombëtar që mësava dhe ndërtimit të stadiumit me kullën, u prish teatri, do ndërtohet teatri dhe ca kulla. Pastaj do prishet galeria, do ndërtohet një institucion X, nuk dihet sepse pjesa më e madhe janë futur në ose do të shkojnë tek muzeu kombëtar, pra dhe një kullë e madhe aty dhe praktikisht do ndërtohen institucionet të cilat ti kërkon, por me një kosto shumë të madhe kulturore dhe njerëzore dhe e qasjes politike e cila është arrogante, hapur, dallushëm. Tani, mund të kënaqemi ne me një seksion të një ngjarje duke neglizhuar gjithë 90% që tjetër, Altin? Shiko, kjo është një çështje shumë komplekse. Shenja janë këto, por ne nuk kemi konsideroj shenja të tmerrshme, sa i konsideroj shenja zhvillimi. Ne nuk kemi disa kulla që ndërtohen papritur sot. Procesi ndërtimit dhe i zhvillimit të Tiranës, procesi ka nisur prej viteve 90. Pra është një proces i cili nuk është ndalur. Është një proces i cili nuk u gjendën pa pritur, pa përgatitur. Fajsojmë një pjesë sa më të madhe njerëzve që çfarë që njerëzit që po zhvillojnë tani të marrin më pak faj. Ne kemi një mënyrë politike e cila nuk ka sjell vetëm benefice për shoqërinë shqiptare, por ka sjell edhe pasoja. Padyshim për ato pasoja ka adresime të ndryshme. Nëse jemi për temën e teatrit, unë e thash përgjigjen time. Ja. Nëse jemi për çështje të tjera të urbanitetit e tjerë, ka një frikë të madhe që ngjarja e teatrit, ka një frikë të madhe që ngjarja e teatrit nuk ka qenë një ngjarje e lidhur me teatrin. Duhet një frikë e madhe është kjo. Ngjarja e teatrit ka qenë
Ngjarja e teatrit është e fundit, në fakt. Teatri kombëtar është I fundit I një zinxhiri ankesash paknajsish që komuniteti I artistëve kishte prej vitesh nga qeverisja dhe nga politikat kulturore. Pra, ajo ishte një ngjarje që kishte nisur 6 ose 7 muaj më përpara se sa kishim atë që ndodhi. Pra, në këtë kuptim, mendoj që ka pasur koeficient politik në dy krahët për ta menaxhuar, për ta instrumentalizuar dhe për ta... Le ta supozojmë një moment që teatri... Dhe, me që më pyet dhe ta ka pasur një proces reflektimi, mendoj që po, një proces reflektimit ka të bëj me faktin se unë jam I bindur që koeficienti politik ka qenë shumë I fort në historinë e teatrit, në të dy krahët, dhe një nga arsyet pse unë dola nga I proces, ishte pikrisht kë. Pra, kam një përshtypje që ndryshimi I pozicioneve të tua, pra, në fillim ishte kundër, pastaj ishte pro prishjes. Po kjo është shumë e thatë, e thënë kështu, është shumë bardhezi. Mirë. Ne kemi pasur një qëllim, ti të ndonë që ti përshë justifikim që aty pati një ngarkesë të madhe politike, prandaj shkaktoi ndryshimin e pozicionit? Jo. Ajo që po them është kjo, qendrimi jonë ishte ky, ne donim të ruanim territorin e teatrit. Nuk donim që në territorin e teatrit ndërtoheshin kulla. Dhe për këtë arsye morëm një pozicion ekstra që ishte mosprekja e teatrit. Në momentin kur territori teatrit dhe në momentin kur ne morëm garancitë dura, cilat besoj që janë të mjaftueshme, që aty nuk do të ketë zhvillim përveç se teatrit, ne padyshim u bëm në krahun e ndërtimit të teatrit tri kombëtar. Ky është ndryshimi I qendrimit Robert Dominikës dhe I. Jam plotësisht dakord dhe për shko, çdo njeriu mban qendrimin e caktuar për cilin e mbron dhe e analizon. Krejt normal. Si tha Papa, kush ja mund të gjykoj? Por nëse në një moment do të ndodhë ajo që pritet, dhe që kjo qeverisje e ka treguar në 27.433 raste, kur nuk ka mbajtur fjallën për atë që ka thënë, ka gënjur hapur, dhe ti tregova stadiume që janë këshu, nga pikpamja figurative, në qofë sa ti të ndërtohet një teatr, I cili me shumë të njarë, edhe diqushmërin do të ketë si syte ati që për e bënë, do ndërtohet me kula afër. Çfarë do bësh? Pse e paraqykoni ju projektin e teatrit? Ne dini që ai me shumë të ngjarë do të ketë akustikën e duhur, ai do të ketë kapacitetet e duhura. Unë duke pasur parasysh që ndërtuat një teatër ke turbina që ka atë problem. Ai është teatër I do silleni njësoj. Jo, them, ata që ta ndërtojnë. Do silleni, do silleni. Do ndërtojnë. Por në qoftë se ajo do bëhet Altin. Pra teatër bashkë me kullat. Nuk po kuptohemi edhe një herë. Ne po flasim për parametrat. Jo, çfarë do ndodhi me ty? Në kuptimi që do të me këndvështrimin të ndaj ngjarjes. Çfarë është këndvështrimi? E rëndësishme për mua është që Shqipëria do të ketë një teatr të ri kombëtar, me kapacitetet e duhura teknike, akustike dhe po themi teknologjike. Sepse unë jam I njohur me atë projekt, mendoj që është një projekt shumë I debatuar, është një projekt shumë I kujdesur, është punu shumë për atë. Kam qenë pjesë, kam qenë përfaqësues I artistëve të cilët janë për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar në komisionin që ka negociuar projektin dhe komisioni I cili nuk përfundoi në një marrëveshje, sepse nuk përfaqësonte projekti oferta, pra nuk përfaqësonte interesat e artistëve, nuk afronte teknologjinë e duhur, e cila kushton mbi 15 milionë euro, flasim teknologji shumë të avancuar, dhe ne përfaqësuesit e artistëve aty, përfaqësuesit e teatrit kombëtar që ishte Ervin Culli dhe unë si përfaqësues I artistëve, kam shkuar atje me firma njerëzish, kam shkuar me përgjegjësi reale publike. Nuk pranuam që teatrit kishte më pak parametra se sa ato që pretendonim ne. Dhe kjo gjë, sigurisht, besoj që do të arrihet në projektin e ri, I cili është marrë përsipër nga qeveria me para publike, edhe që besoj që do të shkojë ashtu siç e kemi parë ne, deri në fund. Okej. Si janë raportet e tua me Ervin Çulin aktualisht? Me Ervin Çulin, raportet e mia janë profesionale, korrekte, po punojmë bashkë, kemi pasur konflikte dhe kemi rënë dakord që Por gjërat që s'bijem dakord, mos bijem dakord, por gjërat e rëndësishme për cilat bijem dakord, duhet na shtyjnë përpara të bëjmë gjëra të mira për teatrin dhe për artin shqiptar. Ti ke patur vërejtje për veprimin e tij kur ka qenë drejtori I teatrit. Dhe në mos gaboj, nuk dua të jem të misquot, por në një kuptim e ka trajtuar atë veprimtarin e tij si një lloj vasaliteti ndaj institucioneve të Ministrisë Kulturës në këtë rast. Duke pasur parasysh që ju jeni të dy drejtora tani, duhet të ketë një vasalitet në unison ndaj Ose mendoni që çdo drejtor duhet të jetë vasal I qeverisë. Ku e dini që unë kam konflikte me qeverinë për çështjen e menaxhimit të teatrit? Ke? Po sigurisht çdo ditë kemi konflikte me qeverinë për çështjen e menaxhimit të teatrit. Duam ta
transformojmë, ta reformojmë, ta përmirësojmë punën atje. Kjo është një proces shumë normal punë. Padyshim që jo çdo gjë është publike, se s'ka nevojë dilet publikisht dhe thuat që sapo u zhura me këtë apo me atë, po ka një proces punë, kërkesa të vazhdueshme llogarie, ka një vedi dhe një përgjegjësi, cilën nuk e ka marrë publike. Unë po besoj që për pak kohë sigurisht nuk kanë pasur kohën e durë, sepse pandemia ka bërë të vetëm, por jam i bindur që nëse një ditë nuk do të jem në teatr, të paktën do të lë atje një hapësirë lirie për të gjithë artistët e rinj, të cilët nuk i kanë pasur mundësitë të mëdhaje më parë. Kjo është ajo që kërkoj. Edhe ajo që po përpiqem të bëj është që të ngjall frymën e iniciativës lirë, që do thotë po promovoj shumë koproduksionet. Teatri nuk mund të ofrojë gjithçka, teatri nuk është një stre ose një kënet për ata që janë të emëruar aty të rinj gjithë jetën, nëse nuk punojnë. Kjo tani është një vend ku kanë përshtymin që kjo ka ndryshuar dhe njerëzit e botës së teatrit janë bindur që si kudo në botë operohet me shfaqje të caktuara, të cilat kanë jetëgjatësi ose jetë shkurtësi raport me cilësinë e tyre dhe me perceptimin edhe mënyrën se si përqafohen nga publiku. Kjo, Tire, por kjo... ne kemi një problem të sistemit. Ne kemi një sistem të orientuar drejt publikës. Dhe është shumë problem iniciativa e lirë, iniciativa private po e quajmë, po që në kushtet e Shqipërisë do duhet quhej iniciativë e lirë, sepse ajo me mbështetje të parave publike do të bëhet, nga bashkitë, nga donatorët, nga shteti, nga ministria, por të paktën të jetë e lirë në kuptimin e regjisorëve të cilët vendosin vëmë vepra e producentëve, dhe jo të jetë pjesë e një repertori të caktuar ku një bord merr vendime. Këtë duhet bëj, ta çliroj këtë hapësirë, të jetë një hapësirë ku të rinjt ndihen të lirë të vinë të ofrohen, të gjejnë një donator. Sepse në çfarë vëret që ka një lloj ngurtësimi raport me institucionin e sistemin. Në tërsi, qeverisja jonë favorizon sistemin publik, pra favorizon teatrot stabil, ato tradicionale që jemi mësuar të shohim. Kurse kompanit private kanë vështirësi të mëdha dhe këto problemet e tyre, ne duam t'i adresojmë nëpërmjet reformimit ligjit, reformimit institucioneve, etj. Kjo është një anë. Një anë tjetër është stimulimi asaj, sepse është iniciativë e lirë, nuk niset nga premisa politike, nuk niset nga premisa, niset thjesht nga premisa individuale. Artistët kanë vokacionin e vet personal. Unë duhet bëj pak a shumë atë që kam bërë vet. Kam pasur çfaqje të ëndrrë të mia, kam shkuar, kam kërkuar donator, mbështetje, jam lodhur, kam shitur bileta rrugëve, kam bërë turne shumë të varfër, kam vujt shumë në këtë drejtim dhe dua që të krijoj një hapësirë, cilën nuk e kam pasur vet, për ata që janë sot më të rison. Okay. Këtë duhet bëj, pse okay. Si regjisor dhe si mosh, në fakt ndofta nuk më takon të jem tek ai teatër, por praktikisht, kjo është gjëja që duhet bëjnë. Në momentin që do ta shoh që kjo gjë është vënë vi, pra ai teatri të paktën të jetë një model i ri. Dhe shpresoj që do të arrij ta bëj këtë gjë. Në momentin që do ta shoh që kjo do të ketë rrugën e vet, pra do të ketë të paktën disa njësi të cilat prodhojnë art pavarur, në Shqipëri do të ishte mrekullueshme. Dhe në raport me këtë vështirësi, një njerëz që është një regjisor ose një ideator i një shfaqje caktuar teatrale ose një shfaqje caktuar në përgjithësi xhanëm, do të duhej që për të realizuar realizimin, për të shkaktuar realizimin e projektit dhe për ta realizuar atë me sukses, shpeshherë është i detyruar që të tregohet pragmatist në një sens. Pra, të mos bëj kundërshti me ministrin, për shembull, duke shkaktuar një marrëdhënie konfliktuale problematike, por të mos merret me të, të mos ta, do të thënë, ajo që është e rëndësishme është çfarë faje. Jeni ju të detyruar që të bëni një lloj kompromisi të dëmshëm në raport me presion. Unë nuk e kam fare këtë presion, por nëse flasim për çështjen e kontrollit, e rëndësishme është mos kontrollohet ajo që shfaqet në skenë. E rëndësishme është që regjisorët ndihet i lirë të bëjë zgjedhjet e veta për repertorin që do të shfaqë, idetë që do të përçojë dhe aktorët që do të zgjedhë. Dhe në këtë drejtim, ne nuk kemi dëshirën e aktorëve për të vendosur me lexim prefektin e Levonjës. E sheh si një gradë lirie apo si një element i përdorur nga propaganda e momentit, që ja, është ndoshta edhe më e gjerë, mbase më globale, mbase progresiste. Mund ta quajë një zgjedhje jo të qelluar, por në skenë mund të zgjidhen. Ne sapo thamë që problematikat e brendshme të ndërhyrjes tek përmbajtja urdhëro një rast. Nuk e konsideroj që aty ka një diktim të leximit verbal, pra dikush paska dhënë urdhër që ajo vepër të lexohet në skenë. Nuk e besoj, është banale të mendohet. Natyrisht që mund të aty ka një zgjedhje e cila mund të jetë e qelluar ose jo. Aty ka artistët kanë shpjeguar arsyet pse e kanë vënë atë vepër. Është një lexim publik, nuk jemi duke folur për një produksion, pra nuk janë angazhuar para publik. Është bërë një lexim i veprës me një qëllim caktuar. Pastaj çdo vepër do thotë që të qellojë në shenjë, mundet një vepër një tentativë mund të jetë. Si? Cili mund të kishte qenë qëllimi? Mund të kishte qenë një qëllim ultra artistik ose vetëm artistik? Jo, ata po shpjegojnë që janë përpjekur ta vënë veprën mbi një optik tjetër. Pra janë përpjekur ta transformojnë optikën e veprës.
Kjo është një, një është si një tentativë për bënë veprë. Ja, kanë dalë sipas mendimit tënd? Nuk e kam parë leximin publik dhe nuk mund ta them këtë gjë. Mendoj që vepra është ideologjike, është shumë e ngarkuar, është një proces shumë i vështirë ta transformosh, ndoshta do kishte qenë mirë që ti shrishkruar edhe një herë një vepër, si një kundërpërgjigje ndaj kësaj vepre. Mendoj që kjo mund të kishte qenë rruga, por ndoshta është një tentativë, një provë, e cila nuk ka funksionuar mirë, siç ndoshta mund të ndodhi nesër një çfarë që të dështojë në skenë. Kështu që nuk e shoh si një komplot, si një, nuk di, si një konspiracion të ndërtuar për të futur këtë vepër. Ajo që këmbgul dhe insistoi që do ta bëj dhe padyshim që do ta realizoj, është që ne nuk kemi për ilustracion në skenat e teatrit për kohën e komunizmit. Pra ne nuk kemi vepra që adresojnë ato problematika. Për këtë pjesë un po punoj fort. Mendoj që ka shumë dokumentacion, ka shumë çfarë të themi. Është shumë e rëndësishme që teatri ta marrë këtë mision. Në Europë teatri dokumentar ka shumë efekt mbi publikun. Ne kemi nevojë të shohim të vërtetat në sy. Unë kam lexuar dosjen e poetëve me qëllimin për ta vënë vetë në skenë, por ka shumë e shumë kam marrë kontakte me autoritetin e dosjeve si një kuriozitet personal, artistik, por nga ana tjetër dhe për të nxitur, për të kuruar vepra të cilat të tregojnë të vërtetat e asaj kohe në teatr. Dhe mendoj që teatri mund të ishte një mjet fantastik për ta bërë këtë gjë. Kam disa projekte, madje edhe tani që kam bërë thirrjen e projekteve. Kam një projekt nga Kosova për shkakun që mund të rrej shumë vesh çështja bordi do ta vendosi padyshim, po është një projekt i një vajze të re e cila erdhi në Tiranë dhe impresionuar nga shtëpia me gjethe donte të bënte një projekt për përgjime. I cili u duk shumë interesant. Dhe ajo vajza po punon, shpresoj që të ketë. Kemi dramaturg të rinj të cilët po shkruajnë Gati po bëhet egzotike në trajtim, në një trajtim të përgjithshëm të madh, po bëhet egzotike periudha komuniste, e cila ka qenë e tmerrshme në Shqipëri. Ka qenë e tmerrshme, po me këndvështrime tashi pak të kujdesshme, pak të pakujdesshme. Po ne duhet ta mbajmë, jo vetëm ne duhet bëjmë, ne kemi detyrim, sepse ne kemi jetuar atko. Ne dimë se sa e dhimbshme dhe sa dramatike ka qenë ajo kohë. Ne kemi nevojë absolute për të mbajtur një qëndrim ndaj asaj kohe. Shiko, duke pasur parasysh një gest të jashtëzakonshëm që Angela Merkel, kancelaria, sidomos në gjatë gjithë kohës ka bërë, duke shkuar në parlamentin e Izraelit, ajo përmendi termin që gjermanët janë fajtor në mënyrë permanente, si më thënë përjetësisht, që ka qenë e jashtëzakonshme. Mund të thuhet që do të duhet në analizën e përgjithshme të teatrit gjithashtu, të filmit, edhe të botës së spektaklit, mund ta them këtë, se të current affairs, çështjeve të përditshme padyshim, që ka një faj permanent të pandryshueshëm, të përjetshëm të asaj periudhe. Absolutisht jam dakord me ju dhe mendoj që ky duhet të jetë një proces i vazhdueshëm i të gjitha, po e themi, politikave kulturore, por jo vetëm kaq institucioneve, artistëve, është i domosdoshëm mos ta heqim fokusin nga ajo kohë. Ne nuk e kemi bërë ende atë proces, nuk e kemi nisur. Sigurisht ka pasur tentativa, ka pasur artistë që kanë thënë të vërtetat më dha, ka pasur realizime, mund të përmend veprat anagnostit, janë vënë pas viteve 90, vepra të bukura, edhe dramatike, edhe filma janë bërë, shumë interesant, Vdekja e Kalit etj. Etj. Por nuk mjafton, duhet të jetë një proces që vazhdon dhe nuk ndalet. Ka aq shumë për zbuluar, ka aq shumë gjëra të tmerrshme dhe interesante për të thënë nga ajo kohë saqë ne nuk duhet të ndalim. Aq më tepër ne ta thash që e kemi përjetuar atë kohë. Për ty, portokallia apo kosherja? Apo ndryshe të dyja? E di që është një gjë interesante është që unë pa vetë dije, edhe në televizion, edhe në teatr, kam punu me të ardhmen. Kam punu me tri, kam punu me student. Edhe ku nisi portokallia, nisi me tri. Kështu që unë rikthehem edhe një herë tek në procesin e fillimit. Me trim prapë kam nisur, kam një entuziazëm, kam një kënaqësi të jashtëzakonshme sepse zbuloj bashkë me ta gjëra interesante. Shiko, ka qenë një personazh o është ndoshta i Beskallakut Skifteri, i cili është një tmerr, domethënë. Edhe pse Beskallaku, aktori i shkëlqyer dhe karakteresh shumë interesante, natyrisht njëri që ne e duam fort. Kanë ardhur momente të këqija për personazhin në botën e programeve të kësaj natyre, Altini. Do të thënë, ne tani më i propozojmë publikut njerëz të tmerrshëm, të cilët bëhen të famshëm, të cilët udhëheqin djemë të rinj për të bërë si ata, vajzat e reja për të bërë si ato, etj. Duhet të ketë një moment. Duhet të ketë një moment kur vini kokën e jashtë dhe thoni që diçka ndodh, por 1 2 5.
Unë do të preferoja versionin liberal se sa versionin censurës, po e thëmë drejtë, një depresioni. Publiku mendoj që ka, ndonë se nuk ka forcën analitiket një profesionistit fushës, publiku ka forcë instiktive për të kuptuar diferencat. Sigurisht ka ullje ngritje, ka triumfet komercializmit ekstrem, si që ka dhe triumfet të gazeterisë serioze, të talk show edhe të emisione të cilat i thrasin ndërgjegjes, mendimit edhe ideve të reja. Kështu që në këtë kuptim nuk friksohem. Pa dyshim stepe, sepse një dhunë aq e fortë e personazheve të çuditshëm cilët dominojnë jetën publike më njëherë, të step. Por nga ana tjetër, mendoj që natyra e shoqërisë është e tillë. Është një mekartizëm artistik. Po, si ti thua ku do dal tash? Patjetër, po, është e vërtet, por të tilla kanë qenë fenomenet e rrjeteve sociale, të tilla janë fenomenet e reja rrjeteve sociale. Tani un kam hyrë shumë vonë Facebook fjalë, vjen. Dhe un konsiderohem i vjetër, ndonse kam hyrë shumë vonë Facebook. Fëmijët e mi më thonë je shumë i vjetër sepse është tani TikToku. Instagrami është gjithashtu shumë i vjetër. Kështu që mendoj që shoqëria zhvillohet shumë shpejt, mua pëlqen kjo dinamika. Mua pëlqen dhe dinamika në Shqipëri. Më pëlqen kaosi nga herë, më pëlqen përplasjet. Po, vend që se ka mendje në vend. Jo, më pëlqen. Dinamik, se ke mendje në vend, është më thon vrapo. Un kam adhurimin më të madh për energjinë e shqiptarëve. Kam unë e dua këtë vend. E dua edhe kam ndënjur këtë vend me vedi të plot. Kam mundur të ikëm vitet 94 kur ishte fat ishte në Angli atje dhe mund të rri atje. Un jam kthyer me ëndrrën që do bëja art, që do bëja teatr. Sepse kur ju ankova një profesori tim atje, më tha mua, po qa keti, tha, pse ankohesh nga publiku atje? Po bëjnë zhurmi, tha, sham fare, po ta janë tha si publiku Shakespeare, janë fantastik, tha. Po pra. Që ka lezet. Në këtë kuptim, nuk jam pishma për zgjedhjen që kam bërë. Edhe, do doja që dhe fëmijët e mi të bënin të njëjtën zgjedhje. Duhet të të bëj një pyetje që nuk ta kam bërë dot kur të kam parë në top. Unë vetë, për kënaqësi të punës, natyrisht jo gjithmonë, momente caktuara, kam bërë gjëra shumë interesante që nuk i kam treguar kurrë. Të tipit, për shembull, i kam dhënë një mesazh fin, subliminal, in underground, një njeri u e pes njerëzve, o kam folë për një ngjarje, duke mos u marrë vesh fare, e kështu me radhë, kënaqësit që t'jep fakti. Në portokalli, i keni dhënë ju përgjigje individuale, në më dhënë, keni përdorur ju mesaje interesante, si të nëndeshme, si me dhënë, i flite i dikush dikujt për në një gjë, si me dhënë, me gjitha të mori personajesh dhe batuta është të përjafshme? Në përgjigjësi, jo, ajo që ne kemi pasur, që është një frymë cilën unë e kam futur e fundit vazhdimisht në koshere, ka qenë kjo që në grupin në frymën e skuadrës ne gjithmonë e konsideronin veten një opozitë, e konsideronin veten si njerëz me fat për të mbajtur disa qëndrime që i shërbejnë shoqërisë. Pra në këtë kuptim nuk kemi bërë kompromise për gjërat që kemi vendosur të nxjerrim në ekran. Dy pyetjet e fundit. Është e vështirë që të generalizosh, nuk është shumë inteligjente, nuk konsiderohet. Megjithatë, është sport i jashtëzakonshëm. Të thuash këta bëjnë kështu ose këto janë kështu. Po duhet të bëj dy pyetje për të parë të rinjt këtë herë. Cili është një regjisor i ri apo i vjetër në Shqipëri, për të cilin ke një respekt për atë që ai përfaqëson e bën me potencialin e tij dhe e dyta, një aktor apo aktore e re për cilin ti mendon që është më e madh, ka më shumë peshë se sa vendi në cilin jeton. Pra Shqipëria i ri i vogël, pa i ajo se ka kuptuar akoma. Dy emra. Pak vështirë të përgjigjesh më herë se ato pyetjet e fundit, koha shkon. Por Shqipëria ka shumë regjisorë talentuar të zot, të cilët mendoj që kanë një të ardhme vërtet të mirë në fushën e artit të kulturës. Një dramaturg të ri dhe një regjisor të ri me cilin punoj, që e vlerësoj shumë, i kam lexuar një verë për sapo, i kam lexuar Ledian Gjeci si quhet, mendoj që do të ketë, ai punon skenarist në Koshere, por është dramaturg shumë serioz. Edhe është një njerëz i cili është shumë i ri, patyshim, por Kledi nuk jeton në Shqipëri për fat keq. Kledi e la Shqipërinë dhe nuk është një fitore e Shqipërisë, një lajm i mirë. Kledi është një djalë me vizione, me ide novatore, një intelektual i sinqert, i cili ka bërë punën e tij pa shumë zhurmë. Edhe u interesova para pak kohë sepse doja që ta ftoja të punonin bashkë në teatr, si një individ që mund të kishte ide të reja. Ai bëri 2-3 çfaqje në teatr dhe pastaj u largua, bëri një Macbeth shumë interesant, bëri dhe një vepër tjetër të guximshme, Shkërdhatat në kapelë, quhet. Një me titull provokues. Më vjen shumë keq që nuk është në Shqipëri, do doja ta ftoja të vinte të kthehesh të punonte. Pas ka përdorur titull koprorerik. Kurse aktor të ri,
un kam vënë re një gjë me Kosherën që procesi I ndërtimit artistëve të rinj vazhdon, edhe pse ne vazhdojmë jetën tonë si profesionist. Pedagogët e universitetit të arteve shkojnë çdo ditë në punë, punojnë me studentët e tyre, student talentuar kanë ëndra, punojnë, investohen dhe padyshim ai që shkon atje për ditë do nxjerrë një produkt. Me Kosherën ka ndodhur ky fenomen. Mbi 10 apo 15 artistë rinj me cilësi shumë të larta, ishin edukuar dhe në sytë e mi kishin qenë për ditë, por unë nuk I dija cilësitë e tyre. Edhe pse isha pedagog atje. Dhe kjo më ka bërë realisht shumë optimist që proceset ndodhin si për procese pozitive. E njëta gjë ndodh në teatr. Tani po punoj në Koriolan dhe kam shumë artistë rinj, të cilët marrin pjesë në vepër me shumë autoritet, me shumë cilësi të larta, kështu që si më thon, ambienti është fertil. Patjetër, patjetër. Ngjarje ndodhi. Po si mund të jetë dielli mes dheut, si mund si ta lërë këtë dierë të tokë? Tani më thuaj. Okay. Sidomos tani që çështjet me Kosovën po lëvizin. Domethën artistët po bashkunojnë. Fushë kinë mas për shkakun, ne kemi një proces integrues fantastik që nuk po na ndodh në teatr, që do doja të ndodhte më shumë në artet e tjera, ka ndodhur në muzikë, që është një gjë fantastike. Di çfarë potenciali çlirohet nga bashkëpunimet apo jo. Duhet ta rrëzojmë atë skret kufi tani, duhet ta bëjmë virtuale të fare, domthonë duhet të ketë dhe politika I cik më të forta integruese. Duhet të jenë ato I cik që ti nxisin. Nuk mund të jenë vetëm kalendar që nominojnë ca emra edhe bëjnë shkëmbime. Okej. Me Yudi Manjanin bënim një debat të vogël, çfarëm për interes të bisedave përpara se të futemi në program, raport me të qenit I suksesshëm dhe njerëj I mirë, si vetëm I suksesshëm njerëj I mirë. Ai tha që shikoj, I suksesshëm jo të mos dëshmërish do të jetë njëri I mirë, unë dash emra, I dha emra, ngjarja ngeri e pasjetë. Çfarë mendimi ke ti për këtë? Mendoj që janë të dyja relative, por asnjëri nuk mund të gjykohet nga tjetra. Okej. Pra, nëse ti ke bërë art të mirë, patjetër do të jesh artist I mirë, ose kundër, nëse ti je një njerëz I cili ka të meta, nuk bën ke art patjetër të mirë. Mendoj që nuk ka nevojë të gjykohen me njëra tjetrën. Mendoj që janë të rëndësishme të dyja, por më bazike është njeriu. Pa. Unë do të kisha pranuar të shkëmbeja me njëri unë. Fatin tim artistik. Që I cili duhet thënë, për shkon në një trajektore I arzakonisht të mirë edhe të rëndësishme. Faleminderit shumë. Altini, nuk mund të të mos të të respektojmë profesionalisht, unë s'kam punuar me ty, nuk më vjen mirë. Nuk kam fuqi aktoriale, po... Jo, ti ke vënë dëshmi fantastike. Por, bashkimi midis të folurës dhe teatrit, mund të prodhoj në një gjë interesante. Faleminderit që erdhe në studio. Faleminderit shumë për ftesën.